Aplikacioni mesazheve Telegram ka thënë se do të dorëzoje adresat IP dhe numrat e telefonit të përdoruesve tek autoritetet që kanë një të shkuar kriminale. Ndryshimi i kushteve të shërbimit dhe politikës së privatësisë vjen pasi Telegram ishte përdorur më parë nga njerëz që shkelnin kushtet e përdorimit për të shitur mallra të palishme. Ndërsa 99% e përdoruesve në Telegram nuk kanë asnjë lloj lidhje me krimin, 1% janë të përfshirë në aktivitetet e palishme, që krijojnë një imazh të keq për të gjithë platformën duke vënë në rrezik interesat e pothuajse miliarda përdoruesve tan, ka për të ditur Pavel Durov, themeluesi i Telegram. Njoftimi shënon një ndryshim të rëndësishëm për Durov, i cili u arrestua nga autoritetet franceze muajin e kaluar në një aeroport në veri të Parisit. Sipas themeluesit të Telegram, një ekip duke përdorur inteligjencën artificiale ka fshirë të gjitha përmbajtjen problematike që u gjetë në kërkim. Nëse keni arritur të gjeni diçka të pasigurt ose të palishme në një kërkim të thjesht në Telegram, na dërgoni adresat përmes Search Report, ka për të ditur Durov. Kritikët thonë se Telegram është bërë një vatër e dezinformatave, pornografisë së fëmijëve dhe përmbajtjeve të lidhura me terrorin, pjesërisht për shkak të një veçorie që lejon grupet të kenë deri në 200.000 anëtar. Telegram muajin e kaluar u kritikua gjithashtu për shkak të një rritje të kanaleve të së djathtës ekstreme që kontribuan në dhunën në qytetet angleze. Në fillim të kësaj jave, Ukraina ndaloi aplikacionin në pajisje të lëshuara nga shteti në një përpjekje për të minimizuar kërcënimet e paraqitura nga Rusia.